Ndoshta gara elektorale e 21 qershorit ka ndikuar që shumë punë të dobishme për qytetin të kalohen në plan të dytë. Por pavarësisht faktit se ceremonia formale e hapjes së sezonit turistik ver 2015 nuk ka ndodhur akoma, plazhistët kanë vërsuar në plazhin e Durrësit, e bashkë me ta edhe operatorët e plazheve private, të cilët nuk kanë humbur kohë për të ngulur çadrat dhe shezlonët e tyre mbi rër. Ndoshta pashmangshmërisht edhe sezoni akoma i painauguruar i vitit 2015 do të ketë si debat të fort publik raportin shumë të kontestuar mes plazhit privat dhe atij publik. Siguria e munguar e plazheve është një tjetër pasoj e mos inaugurimit të këtij sezoni. Teksa një vit më parë mbi këtë kull vrojtimi të sektorit Apollonia të plazhit të Durrësit, operonin dy roje e plazhi të pajisur edhe me mjete optik. Sot kjo kull është e zbrazur e rrjedhimisht edhe siguria e pushuesve cënohet nga kjo mangësi. Por nuk është vetëm mungesa e personelit ajo që spikat mbi këtë kull, por edhe amortizimi i saj. Disa prej dërrasave janë shkullur duke e bërë atë të pasigurt edhe për vetë personelin që punon në të.